më pas. Mirë, këto ishin zhvillimet e ditës djeshme. Shohim pak se çfarë është parashikuar të ndodhë sot në aspektin politik, apo edhe në mbledhjen e grupeve parlamentare dhe të grupimeve më shumë të brenda opozitës. Gazmend Bardhi mbledh deputetët në kryesinë e kuvendit, mos gaboj. Kolegen Daniela Maloku e kam në komunikim. Daniela, mirëmëngjes, si cilat janë lëvizjet që pritet ndodhin gjatë ditës sotme, pas seancës ditës djeshme, ku le të themi viti i ri, po në një farë mënyrë kuvendi vjetër se ndodhi sërish e njëjta situatë. Andi të përshëndes, në fakt që prej orës 9 vijon në kryesinë e kuvendit mbledhja e deputetëve të Gazmend Bardhit, ky i fundit në cilësinë e drejtuesit të grupit të deputetëve të që përkrajnë këtë të fundit dhe të Sali Berishës. Ka nisur ditën e sotme një mbledhje të rëndësishme e cila vjen fill pas seancës kaotike të mbajtur një ditë më parë, ku as prania e presidentit dhe as prania e ambasadorëve nuk e bindën grupin e Bardhit që po themi të zhvillonin një seancë normale, por të vijonin skenarin e tyre të kaosit, duke vijuar ditën e sotme diskutimet për atë se çfarë pritet të ndodhë në vijim me aksionin e opozitës. Duhet theksuar se paralel me thirrjet e Gazmend Bardhit për të vazhduar një skenar të kaosit në parlament, por pa përshkallëzim të aksionit të tyre, ka edhe lëvizje nga grupimi i zyrtar, pra i Partisë Demokratike Zyrtare të Lulë Zimbashës. Një ditë më parë është takuar zoti Enkeleda Libeaj me bashkëkryetarin tjetër të reformës zgjedhore Damian Gjiknurin, janë takuar në një kafene pranë kryesisë së kuvendit, teksa pritet që këta të fundit brenda javës, megjithatë do të jetë dita e premte, por megjithatë do të mbetet për tu parë të thërrasin mbledhjen e parë pas shumë kohësh të komisionit për reformën zgjedhore, në cilën në fakt do të nisin edhe me bekimin e OSBE ODIR diskutimet për sa i përket reformës zgjedhore. E duke qenë dhe duke marrë shkas pikërisht edhe nga ky zhvillim, pritet që tema diskutime të reformës zgjedhore të jetë edhe në mbledhjen e ditës së sotme të grupit të deputetëve të Gazmend Bardhit, në cilat do të diskutohet edhe lidhur me pozicionin që do mbaj grupi i deputetëve të Sali Berishës dhe Gazmend Bardhit në këtë proces, pra në procesin e një reformë zgjedhore të ngelur penge dialogut politik prej thuajse 2 vitesh. Po Andi? Mirë, faleminderit Daniela, do të kemi të tjera komunikime gjatë ditës së bashku me kolegun Erti Lagalliu lidhje me këto zhvillime. Faleminderit. Mirë, ishëm me kolegën Daniela Maloku, zhvillimet e pritshme politike për gjatë ditës sotme.